Dështon aksion i blici i policisë për kapjen e dy vëlezërve të shumë kërkuar Griseldo dhe Albanu Kusi, të dyshuar për vrasjen e puntorit të kondicionerve Indri Qelaj, brenda vilës të tyre luksoze në krye qytet, më 22 gusht. Burimet besuara për njënës 24, thanë se në orën 5.30 të mëngjesit të sëpremtes, dhjetra forca policie zbarkua në banesën e lurzim Kusit, në fshatin Kus në periferit të tiranës, pasi kishin informacion sa aty mund të fshiheshin ty të kërkuarit. Aksionin nuk dhe rezultat pasi ata nuk u gjetën në shtëpine e gjajajit të tyre, por forcat e policis nuk dollën duar bosh, përshkak se gjatë kontrolit në banes u gjetën disa armë. Burimet konfirmuan se njëra nga armët u gjetë e fshehur në ogjak në një pjesë të ndërtuar së fundmi me gips. Armët janë dërguar për ekspertizë në laborator për të konfirmuar nëse janë përdorur ose jo në në njëngjarje kriminale. Indriqela ju e ekzekutua në katin e partë vilës në pronsit të bujarkusit në rrugën Muhamed Gjolesha të kësa po për montimin e kondicionerve. Si ekzekutori 26 vjeqari dyshojt Griseldo Dokusi, i cili e qëlloj me plumb në kokë punëtorin, pas i, i kërkoj logari se përse po hapte një vrim në murin e tualetit. Pas në gjarje sa i kërkoj Lorenz Velijet, shok i vëlajt të ti Albanos, të merte përsi për vrasjen, me që ishte në kërkime dhe për akuzat të tjera. Ky fundit nuk pranoj dhe vendosi të vedorzohi në policie të tregonte të gjithka dinte për krimin. Për momentin në burg me vendim të gjukatës sa apelit mbahet Bujar Kusi, Ferdinand Bakalli dhe Ali Sula, të cilët dyshohen për veprime që pengojnë zbardhje në së vërtetës. Puntori tjetër i vilës, Luan Qaka, ndodhet në në masën arrestit në shtëpi për mos kalzim krimi.